Сирени. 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 Сидугани. Нет. Сишка и гуна. Нет. А? Нет. Ты что? Тоже. За применить это именно не син административе маминас на штатин Кареч. Ян дю банесе де фунит че кан баруар нга 567 банесе че кише нису на башкине Шиагу. Дhe për pos këtyre 567 banese, ne kemi edhe 252 familje që kanë tërhequr grantin për ta rindërtuar banesën e tyre vetë. Duhet të themi që në bashkinë e Shijakut të gjithë banesat individuale kanë përfunduar. Mbaruan. Mbaruan. Paralelisht ka nisur puna për ndërtimin e 30 pallateve në qytetin e Shijakut, që po t'i shikojmë tani në këto momente, janë në katën e dytë, në katën e tretë, dhe vazhdojnë puna 24 orë duke punuar. Plot 1800 familje kanë tërhequr grantin DS1, DS2, DS3. Pra gjithë procesi i rindërtimit ka përfunduar në bashkinë e Shijakut. Dhe vazhdojnë puna për apartamentet. Për pallatet. Si jeni? Të jemi në familje Sabri Lebo. Mirë. Si jeni? Familje për prapër 4 personë. Ta shti baba, nona i bon të gjitha që këshim përbo. Ti ta mirë mbashë dhe të regullosh bashën këtu. Knajsi për mu, zonjë, hajde, që për herë pashë kellë koma kjo ministrit të në shpitin. Zonjë, aqë ma tepër. Kërëmi kërë një zonjë. Aqë ma tepër në i shpi ndërtu nga qeveria që ju drejtonë. Falenderit të dhe një funkjeve si që eshtë, për këtë mund të gjithë bo, në situatë pa zakonë, më në ishku në kohë ka qëtuatë, të realizohë të punë ka që malë e pa pësorë. Bukur, a? Gjënatë për gjallë. Bukur shumë. Yeah. Ale dhe, ke vëvë më të të tjetë? A? Tjetë që po. Vedëm të keni më të tjetë? Ja, kam edhe tjetë. Kam edhe tjetë. Kërëve? Kërëve në tjetë. Bukur, aty më të vijë dhe o? Pa. Na fali për shkusë të djelë në modë, një është më urë që i këtë. Si është mirë tu, zonjë, tu dhe tu. A, tu dhe. Ops. Të dhe minë të kurë. Në në shkepi në në shkullë për bërë të anë i sëtë. Ullë për bërë të bërë. Në shkullë për bërë të tu. Osta e komplikota që i ullë dhe që i ullë dhe që i qërë në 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 vetë që që nëndë me babën, si të ashtë i vitë. Të më kur nëndë i kjo punë. Të gjithë ishim të amash kuptohet. Unë edhe këmë vete, po ishim për grupi shpëtimit atje, u merte me në nxjerin e trupëve dhe kuptohet dhe ne kishim shiklete, kishim stres. E fole e fjallë gabim. Vështirë të rëgullohet këtë vendë. Baba një që është edhe sa vjeqë, o babë të më të mërzit, të ka prish shpije, për sërshem qeveria, nuk ka rëgë këtë fjallë. Kisha pas drejt baba, jo unë, sinqerisht. Të shqipë që vitë, beso dhe kontrolohë që ke punë, s'ke besu? Jo, i unë zidova. Ti ke besu? Zidova. Kjo ka besu, e ti pëse ka besu kjo? E ti pëse më kushtojnë gratë më mirë se burët mu? Ha? Se gratë kanë më pak lafe, më shumë punë. Kurse burët kanë lafe shumë, në punë pak. Ty është problemi. Po, rëndësi ka që u kryu edhe sot ne jemi ne mbarojmë procesin të qliruar sepse në Shijak mbarojmë në rindërtim i shpive individuale. Ta shtime palatet dhe lagjen e re edhe në Shijakun ta më tonë. Në tetor me Shijakun ne mbarojmë komplet kryimin me të gjitha palatet dhe kombinimi i njësive individuale të mbarojmë. Ullu mos u shqetësoja pak sa përkëshu. O, zonjës më gjebë ti? Ja, për nga të gjebë. Ja, se ke godën tjetër. Vetë kur do pime këtë.
Po si e po kështu më burë po të funi dhije, po ti e disi e pa të dhe, si peshku pa uli. Si peshku pa uli. Si peshku pa uli, ta ma, mire. Pa e unë do të thosha i tjetër. E tonë vidi ishte një, qemë një, qemë një, qemë një. Unë do të thosha i tjetër. Nuk në vive, nuk në vajtë. Ti, pa këte, unë, pa atë që kam, këta, pa ato që kanë, jemi si shpia jote mastermanit. Nuk e luta ome? Të maru, komplet. Nuk e luta ome? Jo, topi e luse, dërsa ti nuk i e asaraki, e luta ome, po që gjyë që e luta ome, kur dhe? Ej, e luta ome, pas kam. E luta ome. Jam oke, oke. Njëse e. Hajde, dëzuar. Zoni, dëzuar. Takzoni. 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 Asme e hapa të direkte. Nuk të hapi qeveria të. Urdo, zuar. Zuar, zuar. Ti kemi me shëndet me jetë. Zuar, zuar. Pas qofshin gjitha të shkuara dhe të haruara edhe... Shëndet. Gzime. Përmi se të thoshe ndjesë të fund që kombinimi me disë granteve dhe ndërtimit të shpive individuale, këtu e kam mbyllur dhe shumë bukë faktikisht në bashkinë e Shijagu. S'kemi asë një njësim më individuale që është në pritje. Kjo reflektoj dhe në numërin e qatrave të urura nga 11.900 sot, pra në janartë të 2020-ës kishim 11.000, sot kemi më pak se 11.500 kishim. Me exakt po, 11.400. Sot kemi 9.500. Dhe palatet po esin shumë mirë në Zuman, po esin... Të shkëndë shumë, në bërë? Po. Ok. Në qëndë të shkëndë. Mirë, shumë falim derit, edhe tjeni mirë. I ke pachet, i ke të mirë të këtë shvetë të tjitha. Abdullu. Dëkord? Ah, bravo. Dojnë për para, në nësim shkatrojnë. Unë nuk dalë jashtë dhe prejtës, nuk kom se të bëjba, dhe rështë nuk edhe në të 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 të. Shumë falim nejtë, respekt. Falim nejtë për jushtë. Pingo, ju pashë. Ju pashë. Jeni mirë, takë zoni. Tjetër individuale zotit komunistër, është familje e zotit Shakir Heri, një familje ku bërë për 5 personash. Tu jetojnë 2 prinderit e moshuar, njëri invalid, dhe kam pasur prioritet, ka qenë loti 2 baneseve që kam nisur, dhe është banesa fundit që kam baruar në njësin administrative Maminas. Pra për 25 dit ne kemi baruar banesën individuale. Përshëndetje. Yeah. Jemi mirë. Si dukesh? Si e kemi ndër, jemi mirë, si e çoni? Mirë. A jeni mirë ju? Si e ke këtë? Mirë. Atë mbaj mirë, mbaj mirë. Mbaj mirë po them, çu të them, ha ashtu. Dur, këtë. Po ti je socialist, ha te jeni në rrok, faleminderit. Djalë bashkëshortja dhe fëmija jetojnë jashtë shtetit në Itali. Pavarësisht se fëmija është në Itali, jemi kujdesur me ata. Faleminderit. Si jeni mirë? Si shkoni mirë? Mirë. Mirë, respekt. Faleminderit. Faleminderit. Që banesa tyre të përfundonte. Zoti Shaqin bëri një kërkesë të fundit, ku tha përveç shtëpis, ne duam na vi dhe kryeministri. Faleminderit. Respekt. Respekt. Si e në mirë, si dukesh, si të kom? Si së në erdhë. Si for dje. Sa po qënë dajme një ku... Qëmë si të një djë. Falemne. Falemne qëmë. Urdo. Rapsh, qëmë falemne. Hajde, të të një mojëm, si e nge, të të një mojëm? Jo, jo. Nuk lëviz, jo. Lëviz, po nuk do të, nuk lëviz do të me marrota. E, hesëm që për marrota. Me karos prej, po? Jo, dhe e kam djallë. Hajde. Si, po, një mërë, hajde, ja, që? Të dimojnë me që ke kërku të vijunë, po të shtyë. Pa lajkëm pas qefë, pak. Po bo e mundë. Këm pas qefë shumë. Hajde. Falemeri që jërë. O, dra, tu, ops. Ta shtyë, këtu, duhet pak në vijunë. A, shtu. Karo. Dhe këtu është mirë të bëjmë një... Në tonë. Këtu është mirë të bëjmë një...
Një ramë që të kjetë më letë. Falemnej shumë. Në motë të zove. Në motë të zove. Tu? Tu. A ty e po? Salash. Falemnej shumë. Olju. Falemnej shumë. Këmoj qipë? Në qënë marë kërmenisët, nuk danoj. Ups. Njështë të ka arë kërmenisët. A e të bojë për Sibër, a dhe unë? Ne, ne, të unë është këtu ti? Ose 2000. Një dit. Rafshe që afshe zëtë gjithë jetës. Për vete edhe për poplin të amë. E fikit që ka dhe mrava se. E mos ka më dhe se fikit e dhe. Ja ho që i fare e frënë. Pulli o të anodu me një. Shumë një ka dalë, në? Bërë e që avet shumë. Shumë një. Ta hevi? Po, po, ishe unë... Slasë me qikë më mirë. Ishte me gjendje shumë rënduma. Ishte e vjetër, e? Po. Edhe... Në qëllohi po këshu, faleminderit jush. Lule jeton Itali, dy prindrit e ti jetojnë këtu në fshatin Karreç. Nga dita parë e në tërmetit, ne konstatuam që banesa ishte prishur për shkak të tërmetit. I kemi ardhëm në ndihmë familjes, por jo vetëm për tërmetin, dhe në kohë pandemie. Jemi kujdesu si pas edhe sistemit të pikëzimit që ne kemi për njerëzit që janë të vetmuar, pensionistë të vetmuar dhe invalidit. Nuk kam t'i përshkruj. Kam një gjusë pëse e tha dhe Eltoni, jam jashtetit, po. Kam një gjusë që nuk i kam mungu asë dhe gjore. Edhe kjo më bo një qikë krenarë, më bo të qikë. Përëndetit për gjusë për qikë. Ujë i një të di, në? Po, në Verona. Kefmi? Po, kam të quna. Të të bëjë. Faleminderit. E gjithë t'ju. Faleminderit shumë. Shumë faleminderit. Në cilë e kina në të mollë. Dhe të shërbej një këshu të vogël që të bëjmë një gëzuar? Në lajtë, o ashtu të para, keqin në nodë, të edhe inë të gëzuar shumë. Gjysh apo një pa një shefa, po... Ra, vin du, vin karavojt? E kërë mëjt e ti, vin du? Po, vin. Vin përve, vin verë. Vin. Po, po. Sa vjeqen? Êshtë 27. Po, po që janë blejmë, dhe të që jemë të bënë gjysh vetë, nëse shumë. Ha? Marku me që madhe, jo? Jo, no, fatkesisht, jo. Jo, mojo fatkesisht, jo, se, a vashavash? A vashavash o burë si fatkesisht, do më bënë gjysh ka shpetë? Jo, me jo, amë. Kërëmënisë të bënë që atëhem të dritë mu? Da, nuk da. Ju e mëzhen i vetë, edhe pini bashkë e bërë dhe gjimë gjetë. Jo, kini bërë. Jo, me të edhe mi lirit. Gjusho, zuar. Zuar. Të gjumë që i konë. Zuar. Zoni. Se në rëpë shumë që i konë. Ullu. Të gjumë që i konë. Shumë për me. Shumë për me. Zuar. Zuar. Që u meri gotë? Për që rrisë ka për një, të bëmë shpetë. Për që rrisë të qika, vashë. Dikur të bëmë. Rëndësi ka dje shmirë. Për së zotë, hajë bravo. Bravo, gjatë. Rofshi. Shumë falimderit, na falni se ne të ikë. Për së rejë shumë ka për juve. Falimderit, që në rrëmë që në erë. Që në respektu. Falimderit, shokë të bashkisë, shokë të komunës, e gjithë të që mund për vete si invalid, më kënë gjithë pranë gjithmonë. E pare, e dyjtë më rrasën e tërmetit, jenë gjithë të gjithë. Të gjithë të gjithë.
rrofsh. Me gjithë, me gjithë të... Kam bërë detyrën, detyrën kam bërë, mos u lodhë me më falimderime. Rrofsh, ti esh mirë që shërë. Mos të ashu, mos u lodhë më medalë, ti esh mirë edhe... Qofshin e rrufë, të rrujtë i zoti, i fort. Faqe parë për partijin sa. I fort, tash i përta, gruja po vje për ne për një minutë e po vje prapë. Kisë në të mi. Pa të zonë e të. Pa në nejë, pa në nejë. Shëmë zotë, o zotë. O, do bëj një ramë të vogël për një që një 2 cm së shnejnë. Ti është mirë, mirë pafshëm. Kërë gjatë, jo në të.